shkruan Spartak Ngjela. Asgjë nuk i bëjnë më dot fshinjët Shqipërisë dhe shqiptarëve. Shqiptarizmi me gjuhën shqipe kudo tani është në triumf historik, sepse shqiptarët edhe pse u masakruan gjatë dy shekujve të fundit nga pushtuesit e territoreve shqiptare, ata tani ndihen më të fortë se kurrë. Në vitin 2008 Shqiptaria krijoi shtetin e saj të dytë Kosovën, dhe ndërkohë po ecën drejt rimarrjes së territoreve të tjera të pushtuara. Gjithsesi gjuha shqipe është sot epiqendra e çdo shqiptari, por edhe e historisë së Shqipërisë. Lodhen kot të paguarit, forca e shqiptarisë sot është në krijim, por edhe në një mbështetje të lartë ndërkombëtare. Sot dje dhe pardje pashmjeran që donin të cënonin gjuhën shqipe. Dhe prandaj u përgjigja me shkencëtarin e madh të gjuhës shqipe Aristid Kola, i cili para se të ndërronte jetë shkroi një nga kryeveprat e historisë së shkruar për Shqipërinë dhe shqiptarët. Dhe prandaj ignorantëve u bëra këtë pyetje: "Po Aristid Kola në librin e tij brillant Arvanitët a e keni lexuar?" Në Iliadën Homerike Aristid Kola ka nxjerr rreth 2000 fjalë shqip. Ende me Beogradin dhe Athinën jeni ju. Aristid Kolën e helmuan grekët pikërisht për këtë.